pas zgjetjes së trupit të 32 vjeçarit që humbi jetën nga zjarri I rënë në qendrën tregtare për të shpëtuar kolegët, ka reaguar edhe presidenti I Republikës Ilir Meta, kreu I shtetit e cilson Arjan Salën, hero që u bë simboli vetëmohimit I dashurisë për njerëzit, shembulli I mirësisë dhe vlerave më të larta humane. Mbi vetflimin e tij uroi të ndërtohet një shtet më njerëzor, më I dhimbësur, më social dhe më reagues, që nuk I braktis njerëzit në nevojë në momentet më të vështira, por që mendon për ta dhe I respekton me përulësi çdo ditë heronjt e thjesht edhe të heshtur dhe sakrificat e tyre në shërbim të komunitetit, shkruan kreu I shtetit në reagimin e tij në Facebook.